Horoskopi ditor, dashi, sot mund të ndihesh i vendosur për të jetuar një jetë më të fuqishme dhe më të angazhuar. Një mundësi për të freskuar, për të pushuar ose për të marrë frymë mund të ndihmojë të qartësoj ambicjet e tua dhe drejtimin që do të marrësh. Mars, planeti yt sundues, hyn sot në sektorin profesional dhe publik, ku do të qëndrojë deri më 23 janar. Kjo shënon fillimin e një periudhe ambicioze, ku mund të fluturosh në karrierë ose të ndjekësh qëllimet e jetës tënde me energji dhe motivim të jashtëzakonshëm. Ke dëshirë të veprosh, të arrish dhe të performosh në maksimum. Organizimi i kohës do të jetë çelësi i suksesit. Por gjithashtu do të përfitosh duke forcuar qëndrueshmërinë dhe duke ju qasur gjërave me disiplinë. Demi, sot je shumë i përqendruar tek marrëdhëniet dhe tek krijimi i harmonisë dhe balancës në jetën tënde. Po mëson diçka të re mbi lidhjet e tua, varësitë ose mënyrën si lidhesh me të tjerët, dhe kjo të jep qartësi dhe kuptim. Mund të vlejë të bësh hulumtime më të thella ose të zbulosh më shumë rreth asaj që të intereson. Mars hyn sot në një shenjë toksore dhe krijon harmoni me shenjën tënde, duke të dhënë energji shtesë, pavarësi dhe një shtysë për të shfaqur më shumë. Kjo periudhë, që zgjatet deri më 23 janar, të bën më të guximshëm dhe më të gatshëm të lësh disa pengesa ose inhibicione që të kanë penguar. Debatet mund të jenë të gjalla dhe pasionante. Do të mbash fort idetë dhe besimet e tua, dhe mund të lindin konflikte për shkak të pikpamjeve të ndryshme. Kjo është një kohë për të qëndruar i vendosur dhe për të mbrojtur atë që beson. Gjithashtu mund të lindë një interes i ri ose të rifreskosh një pasion të vjetër, të shkruash për veten, të ndjekësh një kurs studimi ose të përfshihesh në aktivitete që zgjeron horizontet e tua. Binjakët, sot energjitë të drejtojnë më shumë tek bota praktike dhe çështjet reale të jetës, por marrëdhëniet dhe ndjenjat për dikë mund të jenë më intensive se zakonisht. Dita ka potencial të madh për zbulime të rëndësishme, pasi je duke ndjerë shtresat e fshehura të një situate dhe duke fituar një kuptim më të plotë. Mars fillon sot tranzitin e tij në sektorin tënd të intimitetit, ku do të qëndrojë deri më 23 janar. Kjo të inkurajon të kërkosh lidhje më të thella, qoftë me një projekt, një person apo edhe me veten. Është një periudhë e favorshme për të nxjerrë në pah informacion të vlefshëm nga e kaluara dhe për të menaxhuar më mirë stresin dhe presionin. Edhe nëse ndihesh më i ndjeshëm si mekanizëm mbrojtës, tani je më i gatshëm dhe më guximtar se zakonisht për të hulumtuar thellë dhe për të pranuar dëshirat më të brendshme. Nëse ke pasur çështje me dinamika pushteti ose ndarjen e përgjegjësive në një marrëdhënie, ky është momenti i duhur për t'i nxjerrë në pah dhe për t'i përballuar direkt. Gjithashtu, mund të jetë një kohë e mirë për të kërkuar një hua ose mbështetje, nëse ka nevojë. Përdor këtë periudhë për veprime që të fuqizojnë, si të lësh zakonet e këqija ose të marrësh vendime që të avancojnë personalisht dhe profesionalisht. Gaforja, sot hëna të nxit të përqendrohesh tek gjërat e qeta dhe të këndshme në jetën tënde, por mendimet shpesh të kthehen tek shëndeti, rutina e përditshme ose puna. Kjo mund të jetë një ditë shumë e mirë për të zgjidhur një çështje të komplikuar ose për të rifreskuar diçka nga brenda jashtë, për të parë ku mund të bëhen përmirësime dhe çfarë duhet ndryshuar. Mars hyn sot në zonën tënde të partneritetit, ku do të qëndrojë deri më 23 janar. Ky cikël i ri të bën më aktiv e në marrëdhënie dhe bashkëpunime. Mund të jetë një periudhë e gjallë dhe dinamike për marrëdhëniet, ku ndihesh tërhequr nga të tjerët, por shpesh mund të ketë edhe konkurrencë ose pengesa të vogla. Çështjet që nuk janë adresuar më parë në marrëdhënie mund të dalin në pah dhe të kërkojnë vëmendjen tënde. Sot mund të ndodhë që njerëzit e rëndësishëm për ty të jenë më të vendosur ose dikush të frymëzoj të marrësh hapin e duhur, duke të dhënë kuraj dhe besim në vetvete. Luani, sot ndjenjat e tua për një person ose një projekt mund të jenë më të forta se zakonisht. Tranzitet e sotme nxjerrin në pah dëshirat dhe ndjenjat më të thella dhe mund të ndihmojnë të përdorësh këtë energji për të shtyrë përpara një krijim artistik, një projekt të ri ose një angazhim të rëndësishëm. Mars hyn sot në sektorin tënd të punës dhe shëndetit, ku do të qëndrojë deri më 23 janar.
Kjo sjell më shumë energji për të ndjekur detyrat e përditshme, rutinën dhe përpjekjet për mirëqenie. Në javët e ardhshme mund të përqendrohesh më shumë tek organizimi i hapësirës, ushtrimet fizike, qëllimet shëndetësore ose ofrimi i shërbimeve dhe puna që bën. Kujdes mos e teprosh duke u lodhur, por shijo entuziazmin dhe energjinë që të nxit të kujdesesh më mirë për veten dhe çështjet e përditshme. Energjia e Marsit është e fortë, e gjallë dhe konkurruese, duke të bërë më ambicioz dhe të gatshëm për të marrë iniciativa dhe të përballosh sfidat me vendosmëri. Virgjëresha, sot Mars hyn në sektorin tënd të lojës, argëtimit, romancës dhe krijimtarisë, ku do të qëndrojë deri më 23 janar. Ky cikël sjell një frymë konkurruese tek projektet kreative, marrëdhëniet dhe koha e lirë. Je më entuziast edhe më je sigurt për qëllimet e tua gjatë kësaj periudhe. Mund të shtosh një prekje kreative në punën ose projektet që po ndjek, por detyrat më të zakonshme ose të mërzitshme mund të ndihen më të vështira për t'u përballuar. Je gati të marrësh rreziqe personale në jetën shoqërore, por mund të ndihesh pak i padurueshëm me të tjerët që nuk ecin me të njëjtin ritëm si ti, fushat e jetës që do të bëhen më dinamike. Të gjalla dhe të shpejta gjatë këtij cikli janë romanca, krijimtaria, hobet, koha e lirë dhe argëtimi. Ke nevojë për më shumë kënaqësi dhe veprim në këto zona. Kujdes mos e lodhësh trupin dhe mendjen duke u përpjekur për gjithçka njëherësh. Sot, fokusimi tek zgjidhja e problemeve ka shumë gjasa të ketë sukses, sepse dukesh më i vëmendshëm edhe me intuit të përforcuar. Je në gjendje të shohësh më qartë pjesët e jetës tënde që kanë nevojë për përmirësim ose rifreskim. Peshorja, sot Mars hyn në sektorin tënd të shtëpisë dhe familjes, ku do të qëndrojë deri më 23 janar. Gjatë kësaj periudhe do të sjellësh më shumë energji dhe iniciativë në projektet që lidhen me shtëpinë ose aktivitetet familjare. Edhe pse kjo pozicionim mund të sjellë nivele të ndryshme energjie dhe motivimi, është një kohë e shkëlqyer për të marrë me çështje të shtëpisë dhe të familjes. Aktivitete me ose për familjen mund të jenë shumë të rëndësishme tani. Projektet rreth shtëpisë, qoftë për mirëmbajtje, organizim apo dekorim, mund të jenë shumë kënaqësore dhe të frytshme. Kujdes mos i mbash brenda zemërimin ose të mos i keshyrësh frustrimet e jashtme duke i nxjerrë mbi njerëzit me të cilët jeton. Përkundrazi, syno të marrësh kontrollin e jetës tënde personale dhe të rregullosh gjërat që kanë nevojë për përmirësim. Ky tranzit është si një pastrim shtëpie, mund të funksionojë literalisht, duke rregulluar gjërat fizike ose figurativisht, duke qartësuar marrëdhëniet dhe energjitë emocionale në familje. Instinktet e tua për të mbrojtur të afërmit janë të forta sot dhe komunikimi yt ka ndikim të veçantë. Mund të tërhiqesh shumë nga një ide ose temë specifike dhe të përqendrohesh me pasion në të. Akrepi, sot hëna kalon në shenjën tënde, duke rritur ndjeshmërinë dhe intensitetin emocional. Mund të ndjesh më fort çështjet që lidhen me kufijtë e tu, financat dhe vlerat personale. Kjo është një ditë e mirë për t'u lidhur me dëshirat dhe ambicjet më të thella dhe për të kuptuar se çfarë të bën të ndihesh i plotësuar. Mars hyn sot nga sektori i burimeve në sektorin e komunikimit, duke nisur një cikël të veçantë të angazhimit të lartë që zgjatet deri më 23 janar. Ky tranzit sjell motivim të shtuar për të ndjekur interesat personale, projektet dhe studimet, por mund të bëjë më të padurueshëm në mënyrën se si komunikon dhe vepron. Ke tendencë të thuash gjërat ashtu si i sheh, të shprehësh mendimin pas bukurime dhe të shkosh direkt në pikë. Nëse të tjerët nuk ecin me ritmin ose qasjen tënde të drejtë për drejtë, mund të ndihesh i frustruar. Edhe pse mund të lindë konkurrencë, kjo është një kohë e shkëlqyer për të lidhur marrëdhënie, për të mësuar dhe për të përfituar nga bashkëbisedime të gjalla dhe frytdhënëse. Motivimi për të mësuar diçka të re është i lartë dhe mund të jetë një periudhë veçanërisht aktive në komunitetin tënd, lagjen ose në aktivitetet e përditshme. Shigjetari, sot hëna kalon gjithë ditën në shtëpinë tënde të 12, duke të krijuar një nevojë për pak hapësirë dhe reflektim. Energjitë janë të forta për të lidhur me nevojat, dëshirat dhe aspiratat më të thella të brendshme.
Mund të mendosh për plane që ndihmojnë në rritjen dhe fuqizimin tënd, duke përfshirë zakone të shëndetshme dhe veprime që të japin siguri emocionale. Mars largohet sot nga shenja jote dhe hyn në sektorin e burimeve dhe financave, duke lehtësuar presionin për të shtyrë veten vazhdimisht. Megjithatë, kjo riorienton energjinë tënde drejt ndërtimit të sigurisë emocionale dhe materiale, duke u fokusuar tek paratë, pasuritë dhe projektet që sjellin stabilitet. Ky tranzit zgjat deri më 23 janar. Gjatë kësaj periudhe, mund të përqendrohesh më shumë tek zhvillimi i aftësive dhe talenteve, duke synuar përmirësimin e pozicionit tënd. Ndjenja konkurruese mund të jetë një shtysë e madhe për të përparuar, por përqendrimi më i madh është tek shfrytëzimi dhe zgjerimi i asaj që ke tashmë. Energjia për të fituar më shumë ose për të rritur sigurinë tënde personale është e lartë, por mund të lindë edhe impulsivitet në shpenzime. Vëzhgo nevojat e papritura që mund të duken të parëndësishme dhe jep vetes pak kohë për të reflektuar para se të veprosh. Kjo do të ndihmojë të përdorësh energjinë në mënyrë më të zgjuar dhe të sigurosh rezultate të qëndrueshme. Britsjapi, sot energjitë janë të favorshme për t'i kushtuar vëmendje nevojave tuaja sociale, por edhe për të rinovuar dhe përforcuar lidhjet emocionale. Është një kohë e bukur për të arritur vetë kuptim dhe ndërgjegjësim të thellë, duke parë më qartë çfarë të bën të ndihesh i plotësuar. Mars hyn sot në shenjën tënde, pas disa javësh në sektorin e privatësisë ku ka trazuar çështje të fshehura dhe ka nxjerrë në pa gjëra të pasgjidhura. Ky tranzit, që zgjat deri më 23 janar, aktivizon anën tënde më dinamike. Gjatë kësaj periudhe mund të jesh më pasionant, më dëshirues edhe më i nxituar për të vepruar. Mund të arrish shumë më tepër se zakonisht. Nëse fokuson energjinë në mënyrë të drejtë, iniciativa jote është e fortë, dhe një nga arsyet pse je më efektiv e tani është se ke qartësi më të madhe për atë që dëshiron. Besimi yt rritet duke u mbështetur në vetkontroll dhe drejtim të qartë. Për të arritur rezultatet më të mira, syno të veprosh me vetdije dhe të marrësh iniciativa, në vend që të reagosh impulsivisht ndaj situatave. Ujori, sot hëna kalon në majën e diagrameve të tua astrologjike, duke të bërë më i ndjeshëm ndaj presioneve dhe kërkesave të jashtme. Në të njëjtën kohë, tranzitet e sotme mund të nxisin një dëshirë të fortë për të larguar shpërqendrimet ose projekte që nuk kanë kuptim të madh në jetën tënde. Intensiteti në marrëdhëniet me miqt ose rrjetet sociale mund të jetë i dukshëm sot. Mars hyn sot në shtëpinë tënde të 12, ku do të qëndrojë deri më 23 janar. Ky tranzit të inkurajon të zgjidhësh çështje të vjetra dhe të pasgjidhura. Do të ndihesh i shtyrë të përfshish dhe përfundosh disa gjëra të rëndësishme. Kjo është një periudhë private dhe reflektuese, ideale për të vlerësuar qëndrueshmërinë e projekteve të fundit dhe për të planifikuar iniciativat e ardhshme. Tani po heton pas vetes për të kuptuar drejtimin ku po shkosh. Mund të ketë shumë aktivitet pas skenave ose në jetën private gjatë kësaj periudhe, si dhe pak hezitim për të vepruar drejt për drejt në fusha të tjera të jetës. Është një kohë për reflektim, riorganizim dhe përgatitje strategjike, ku energjia jote e brendshme mund të përdoret për të marrë vendime të mençura dhe për të rritur stabilitetin personal. Peshqit, sot je i përqendruar tek arritjet dhe ambicjet e tua dhe ndihesh i motivuar të planifikosh ndryshime dhe përmirësime. Lëshimi i aktiviteteve të padobishme mund të jetë i vështirë, por në afat të gjatë do të jetë shpërblyes. Mars hyn sot në shtëpinë tënde të 11, ku do të qëndrojë deri më 23 janar. Ky tranzit është i këndshëm dhe rrit shpresat e tua, duke hequr ndonjë pengesë në rrugën drejt objektivave të tua. Gjatë kësaj periudhe mund të lindë nevoja për të krijuar lidhje, për të punuar në grup ose për të bashkëpunuar me të tjerët. Je veçanërisht i aftë në strukturimin dhe organizimin e projekteve dhe punës në grup. Motivimi për të përparuar një kauzë të rëndësishme mund të jetë në fokus. Përfshirja me miq mund të japë energji dhe të frymëzojë, por mund të lodhë gjithashtu nëse nuk vendos kufi të qartë. Mars rrit energjinë, guximin dhe vendosmërinë tënde në marrëdhëniet shoqërore dhe aktivitetet sociale, duke të bërë më të aftë për të marrë iniciativë dhe për të ndjekur qëllimet me pasion dhe vendosmëri.